Muslim Mehmeti nga fshati Pojati, komunës së Ferizajt, dikur aeroplanët i shikonte në qiell, apo edhe loste me lodra, sepse ëndër e kishte që të bëhej pilot e të kishte një aeroplan të tij. Ëndrën e pilotimit e ka realizuar kohë më parë, ndërsa para pak ditëve ka bler edhe aeroplanin personal civil të tipit Tomako MXP-140. Por, Musliu, ëndrën e pilotimit, nuk do që ta mbaje vetëm për vete, sepse përmes një shkolle të pilotimit që dëshiron të hap, do që edhe të tjerve tua mundësojnë të prekin qiellin duke pilotuar vet aeroplanin. Po, gjithmonë, kam pas dëshirë, domthonë, aeroplana s'kemi pas, s'ka pas, sigur tash, është fjallë rreth, sigur tash që ndalë këto me teledirigjim, po gjithmonë kam një aeroplan kur kaloj kiksajte, gjithmonë kam vetë shiqu, domthonë, shumë i kam pas merak. Kështu që edhe ushtar kam qenë avion mekanik, domthonë gjatë shërbimit të ushtarak. Edhe tash mendoj të vazhdoj. Bëj diçka, të paktën bëj diçka për vendin tonë. Qëllimi im është që të domthonë të avancojmë të rrit Kosovar, se është një sport më vonë shumë e rëndësishme, domthonë është mbrapa që të vazhdoj me trajnimin e pilotëve të ri. Mon turnis prej fluturakëve edhe në aeroplan. Qëllimi im është ai. Ai thot se përveç këtij synimi që Ferizaj të bëhej komuna e parë që do të ketë shkollën e pilotimit në Kosovë, shumë shpejt do t'i vinë edhe pajisjet shtesë të aeroplanit, por për këtë ai ka nevojë për ndihmën e komunës, duke i dhënë në shfrytëzim një pronë për një pistë më të mirë. Po synojmë vitin e ardhshëm, nëse na kupton mirë e drejt komuna, që të ma caktoj një vend, një parcel, dikon është fjalla për pist, su ne kam pistën ku flutërej, po nuk i plëtësën ashtu bëllë kushtet, sa i kërkon që me dhe regulatorit civil në Prishtinë atje, do t'jetë pak ma e gjatë, edhe dikon ma në periferi është fjalla. Po, shifë, së përkatja, kjo maqinë që se e ceket, do ma në nesër më vjenë, për një vendin fëshinë, aja në vitet si që dini edhe jo, për spërkatin e mund qytetit është fjala për vendin ndryshme, fushave, ku ta dihune. Kjo kuka në gjithet të i vendosur këtu diku në përfuni aty edhe tash e shërben për reklama ndryshme, për ku ta dihune banere e qunjat e reklama e vendoset më rafa dhe tash jëndo dita të caktume ku mund është me ngërjat të reklame dhe me pa publi se si funksionon. Ide në shkollës për pilot e përkrah edhe klubi i aeronautikës Kastrioti, kryetari së cilës thot se shumë të rinj antar të këtij klubi do të kenë mundësin që të prekin ëndrën e tyre. Me qenë se na në Ferizaj kemi pilot motorik, mirë po shkollë pilotve motorik me së e dijune, nuk ka akoma. Tash, këto janë hapat fillestar, hapat e parë, të cilët do të nisen nga klubi aeronautik Kastrioti, nga Ferizaj, me ndihmën e shokët njerët, edhe falendroj këtë shokën që na i ka ofru këtë mundësi, që na sefte apo sparit fillojme me aftësimin e pilotëve motorik. E për Musliun, i cili është i pasionuar me sportin ekstrem, sidomos me pilotimin, kostoja e investimit është e vogël, krasuar me dëshiren që do të shpërndaj të qytetarët e ti. A i thot se është shumë interesuar që të sjell edhe investimet të tjera, por kjo si pas ti varet nga mundësia që i jep shteti i Kosovës e sidomos komuna e Ferizajt.